drejtur tu. Po, unë mund të them arbresh që ndoshta se cila nga këto që i përmende nga pak është. Këta atribojnë. Po, këtë gjitha atribojnë nga pak, edhe është problemi ndoshta ma shumë të procesi prokurimit, ndonjëherë dështon procesi, pastaj duhet të fillojmë prej fillimit, presim përgjegje nga OSHP-ja, kështu që janë këto pak a shumë të cilat me të vërtet na vështërsojnë në furnizim. Ndoshta kemi ndonjëherë edhe operator të papërgjegjshëm, po megjithatë sa jam këtu këto muaj bashkë me zyrën e prokurimit bashkë kemi ju kemi ndejt gati ashtu që me na furnizu me kohë edhe me vazhdu furnizimin. Furnizimi mund dhe me ju thonë që është shumë më mirë se që ka qenë. Shumë më mirë. Po, megjithatë ka mungesë. Ka mungesë. Duhemi me qenë të sinqertë dhe a janë të shtrenjta apo janë më të lira, themi, që është më përballueshme për gjepin e një pacienti. Po, unë, siç ju thash, kemi mungesë në Barna ndoshta pak. Aty, siç ju thash, në një pjesë të Barnave në onkologji, po ashtu ndoshta edhe disa Barna ndoshta që janë pak më lirë. Për një material, më zgabuham, dioksid karboni. Karboni, po. Që pa të nuk funksionon laparoskopia dhe spitali Vushtrisë njihet për punën që e bën me laparoskopi. Dhe ata punojnë vetëm rastet urgjente me operacione të hapura. Po. Pse kjo mungesë? Kemi këtë mungesë të dioksidit të karbonit jo tash, po në vazhdimsi ka pas. Kemi shpallë procedurat e nderuese, në të vërtet jam informu që edhe më përpara, po nuk ka operator ekonomik të regjistruar me këtë... Pra, kjo lidhet me autorizim marketingu. Po, autorizim marketingu nuk ka, kështu që kemi pas disa herë donacione, dhe me thonë, tash presim për sëri, po besoj që në bas informatave që kam, së shpejti do të pajisjen me autorizim të marketingut dhe besojmë të kemi edhe na në për spitalet tonë. O decentralizu, sepse më duko të bënë pej, jo me parë një operacion me protezë gjure edhe të decentralizohen pak sa, sepse unë kam raportuar muaj me parë dhe kemi takuar një grua që është termin e ka bo 2018 dhe si pasoj e prites, ka probleme dy joint dhe thotë që duhet marë vetëm i loa që të dhimbjes. Po, dhe sepse 12.000 euro shko se janë në spitalit private për dytë. Po, dhe të bojmë edhe decentralizimin edhe pse është. Ka pacienta që shkojnë kryjnë shërbime edhe në spitalit rajonale. A ka material për ta? Po, diku ka. Tash për si vjetë kemi planifiku materialet. Materialin, dhe me thonë, specifikat e materialeve, duhet marim pjesë të gjithë ortopet apo udhëhecat e ortopedis reparteve të spitaleve rajonale, edhe do t'i bëjnë specifikacionet e përbashkë për këto vit, dhe me thonë, këtë vit që po vjenë. Doktore, që tjenë të shumë e rancishme është infekcionet brenda spitalore. Ne, po besu, jo keni marë raport në 2022 nga ekipit që keni brenda këtu në kuadrë që këllë kës.